Atdheu dhe Bora I dërgojnë mesazhe të koduara njëri-tjetrit. Ditën e sotme Atdheu ka publikuar një video në makinë, siç shkruan ai e siç thot kënga, ja dedikon nuses. Është tumbi person, nona do nuse ke shtëpia. Madje shkruan, ku je o nuse, ku je? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pak minuta më vonë, Bora ka publikuar një story në makinë ku lëviz kokën pa folur, por duket sikur po tregon diçka. Mos ndoshta këto janë mesazhe të koduara, ndonse Atdheu është shprehur se është I dashuruar e Bora në anën tjetër është shprehur se është single. Këto reagime na bëjnë të dyshojmë sërish. Thank you.